Shenjtërimi i prindërve. Fëmia ka një problem të brendshëm dhe prandaj sillet kështu. Fëmia është i mirë, nuk e do atë që bën, por detyrohet, është i lidhur me diçka. Nuk mund të korrigjohet me logjik, nuk mund ta bindesh me këshilla, as ta detyrosh me kërcënime. Kjo do të bëjë të kundërtat. Mund të përkeqësohet, mund të qëndroj kështu, mund të çlirohet nga kjo. Që ai të çlirohet, duhet të shenjtërohet mamaja e tij. Që të çlirohet, ai do pranti një njeri të shenjt me shumë dashuri, që nuk do t'i jap mësim, as do t'a friksoj, por do t'i jetoj me shenjtëri dhe fëmia që do t'a shoh, do t'a ketë zili dhe do t'a imitoj. Para së gjithash, fëmia do pranti një njeri që bën lutje të shumta dhe të zjarta. Lutja bën mrekulli. Një nën nuk duhet të mjaftohet me përkëdheljen e prekshme të fëmijës së saj, por të praktikoj përkëdheljen shpirtërore të lutjes. Kur shkon për ta përkëdhelur pa lutje, fëmija bën kështu. I shtrin me imponim duart edhe e shtyn të ëmën. Por, kur pa e përkëdhelur bën mistikisht të lutje të nxehtë për fëmijën e saj, atëherë ai e ndjen në shpirt një përkëdhelje të pashpjegueshme për të, shpirtërore, që e tërheq tek ëma. Në lutjen e saj për fëmijën, nëna duhet të shkrihet si lambadhe, të lutet në heshtje dhe me duart lart drejt Krishtit, ta përqafoj mistikisht fëmijën e saj. Lutja e nënës ka shumë fuqi. Gjunjët e saj e zbutin Perëndin dhe Perëndia i ndihmon fëmijët e saj. Ajo që ka rëndësi në lutje nuk është kozgjatja, por intensiteti. Lutuni qoftë edhe për 5 minuta të kushtuara Zotit me dashuri dhe zel. Njëri mund të lutet gjithë natën dhe tjetri vetëm 5 minuta, dhe kjo lutje prej 5 minutash mund të jetë më e lartë, sigurisht që kjo është mister. Por kështu është. Ti je shprestar. Shprestarin tënde, besimin tënd, do që t'u imponosh atyre që të rrethojnë. Mendon se del diçka kështu? Keq bën, sepse njerëzit janë reagues. I thua dikujt të bëj diçka dhe ai nuk e bën, sepse ja the ti. Reagon dhe nuk e bën. Nëse të shetuj ta bësh këtë gjë, ndoshta e bën edhe ai, sepse do të mendoj, me që e bën ai, ta bëj edhe unë. Dhe vazhdoj. Por nëse dëshiron t'i lutesh Krishtit dhe t'i thuash, Krishti im, të lutem, ndriçoje dhe më shiroje, drejtoje këtë person dhe bën vazhdimisht këtë lutje, atëherë Krishti fillon t'i dërgoj mendime të mira atij personi. Sa herë që thua, për shembull, o Zot, më shiroje fëmijën tim, fëmija yt merr një mendim të mirë nga Krishti. Dhe sa më shumë të vazhdosh të lutesh, aq më shumë mendime të mira merr fëmija yt. Dhe sa më shumë që ti vazhdon të lutesh, aq më shumë mendime të mira merr fëmija yt. Dhe nëse tani fëmija yt është si një portokall i papjekur, ai dal ngadalë do të piqet dhe të bëhet ashtu siç e do ti. Kjo është e vërtetuar nga përvoja ime, si mënyra më efektive që njeriu të zgjidhë problemet e tij në çfarëdo lloj fushë që do. Sepse të gjitha mënyrat e tjera të cilat i zbatojnë njerëzit nga instinkti, shumë shpesh dështojnë. A nuk e kupton se çfarë po ndodh këtu? Këtu fëmijën tënde ka pushtuar djalli dhe i bën çfarë të dojë dhe e çon ku të dojë. Nuk del asgjë kështu si sillesh ti. Ky problem ka nevojë për lutje. Ti dhe gruaja jote, të dy ju bashkë, do të filloni të luteni vazhdimisht për vajzën tuaj dhe nuk do t'i flisni fare asaj për këtë çështje. Ato që dëshironi t'u thoni fëmijëve tuaj, thojini në lutjen tuaj. Fëmijët nuk dëgjojnë me veshët e tyre. Vetëm kur vjen hiri hynor që t'i ndriçoj, atëherë i dëgjojnë ato që duam t'u themi. Kur doni t'u thoni diçka fëmijëve tuaj, thueja së të rëshëntes Mari, dhe ajo do të veproj. Kjo lutja juaj do të bëhet një frymje të dhënse,
një përkëdhelje shpirtërore që i përkëdheli për qafon dhe i tërheq fëmijët. Lutu kështu, thjesht dhe me përulësi, me besim të thjesht, pa pritur që të përgjigjet Perëndia, pa parë dorën e tij ose fytyrën ose ndriçimin e tij. Asgjë, ta besosh, përderisa flet me Perëndin, flet vërtet me Perëndin. Mos u inatos me fëmijën tënd që ka dalë nga rruga, fol me Perëndin. Mësoni të flisni me Perëndin për fëmijën tuaj. Në vend që të grindeni me fëmijët tuaj, flisni me Perëndin për ta. Më tha pra për njëri nga fëmijët e mi që duhet ta përballoja me më shumë lutje. Më tha konkretisht për këtë fëmijën tim. Ato që do t'ja thuash këtij fëmijës tënd, thuaja Perëndis, me që ai ka disa reagime për shkak të karakterit të tij. Bini në gjunj përpara Perëndis dhe me hirin e Perëndis, fjalët tuaja do t'i transmetohen fëmijës tuaj. Për fëmijën tjetër, Jerondi më tha, ky fëmija yt i pranon fjalët e tua, por bëj kujdes, ai pranon fjalët e tua, por i harron shpejt, prandaj përsëri do të gjunjëzohesh dhe do të kërkosh hirin e Perëndis, që fjala jote atërore të bjerë në tokë të mirë që të japë fryt. Prindërit që kanë fëmijë të vështirë psikikisht dhe tekanjoz, nuk duhet të akuzojnë fëmijët, por atë që gjendet pas fëmijëve të tyre, djallin. Djallin mund ta luftojmë vetëm kur bëhemi të shenjtë. Kjo këshill lakonike mund të ndihmojë në mënyrë efektive prindrit, arsimtarët, mjekët dhe veçanërisht ata që merren me fëmijët dhe në përgjithësi me njeriu. Sa më shumë të rritet fëmia, aq më shumë të shtohen lutjet tona. Në këtë mënyrë tregojmë se ja besojmë vërtet edukimin e saktë të fëmijës tonë vetë Perëndis. Të jeni të sigurt se Perëndia nuk do t'i braktisë kurr. Prindrit e një fëmije të kanjoz dhe rebel shkuan te Jerondi, i shpjeguan situatën e tyre dhe i kërkuan udhëzime për përballimin e saj më të saktë. Jerondi u tha se çfarë duhet të bënin kujdes vetë ata me jetën e tyre. Prindrit her pas here përmendin çështjen e fëmijës së tyre, por Jerondi përsëri u fliste për detyrat e tyre të krishtera si prindër. Atëherë prindrit e kundërshtuan. Jerond, ne nuk erdhëm këtu për veten tonë. Këto që na thoni i dim që kur ishim fëmijë dhe u amësojmë të tjerëve, për fëmijën tonë erdhëm. Por a nuk e kuptuat që për fëmijën tuaj po ju flas kaqor? Nuk e kuptuat që shpëtimi i fëmijës tuaj kalon nëpërmjet shenjtërimit tuaj? Jo nëpërmjet teorisë, por veprimit të shenjtërimit. Ju duhet ta filloni këtë punë menjëherë nëse e doni vërtet fëmijën tuaj. Në këtë moment pa shpirtin e tij është kufon. Prindrit e një djali që vuante nga neurastenia vizituan Jerondin dhe i kërkuan ndihmë për problemin e tyre. Jerondi pa shpirtin e fëmijës dhe tha: "Fëmia juaj ka një shpirt shumë të mirë, më të mirë se timin. Ai nuk është sëmur, u plagos dhe u rebelua për shkak të krenarisë suaj dhe shokëve të këqij me të cilët bënte shoqëri. Ai do të shërohet me shenjtërimin tuaj." Sapo e dëgjoj këtë, nëna filloj të qante dhe shpëruar, sepse e konsideronte të pamundur shenjtërimin e saj. Atëherë Jerondi i tha: "Shenjtërimi nuk është një gjë e pamundur, madje është i lehtë, mjafton që ju të fitoni për ulësi dhe dashuri." Të gjitha problemet me bashkëshorte dhe fëmijët përballoj me lutje derisa të zgjidhen. Lutu pa agoni, me qetësi, me besim në dashurinë dhe providencën e Perëndis, mos pusho së luturi. Po qan, ja dhe unë po qaj tani me ty, nuk dua të qash, mos u mërzit për fëmijë dhe sjelljen e tyre, por lutu, folu me dashuri, lutu shumë, duke ngritur duart lartë dhe thuaju pak fjalë atyre, shumë lutje dhe pak fjalë të gjithëve. Të mos bëhemi të bezdisshëm, por të lutemi mistikisht dhe më pas të flasim dhe Perëndia do të na siguroj brenda vetes nëse e folura jon do të jetë pranueshme nga të tjerët. Nëse nuk është, përsëri nuk do të flasim, vetëm do të lutemi mistikisht, sepse duke folur, bëhemi të bezdisshëm dhe i bëjmë të tjerët reagojnë,
ndonjëherë të zemërohen, prandaj është më mirë t'i thotë dikush mistikisht në zëmbrën e të tjerëve me lutje të fshehtë dhe jo në veshin e tyre. Më dëgjo, lutu dhe pastaj fol. Nëse u jep vazhdimisht këshilla, do të bëhesh e mërzitshme dhe kur të rriten, do të ndjej një lloj imponimi. Pra, prefero lutjen. Thuaja Perëndisë dhe Perëndia do të flasë brenda tyre. Foli Perëndisë për fëmijët e tu. Thuaj, o Zot Jesu Krisht, ndriçoi fëmijët e mi. Ty ti besoj, ti mi dhe, po unë jam e dobët, nuk mund t'i drejtoj dot, prandaj të lutem, ndriçoj. Dhe Perëndia do t'u flasë dhe ata do thonë, oh, nuk duhet ta mërzisja mami me këtë që bëra, dhe kjo do dal nga brenda tyre me hirin e Perëndisë. Kjo është e përsosura, ti flasë nëna Perëndisë dhe Perëndia ti flasë fëmijës. Të shohim Perëndin në personin e fëmijëve, të japim fëmijëve dashurinë e Perëndisë, të mësojnë të luten, fëmijët ndihmohen në lutje kur kanë gjakun e prindërve që luten. Kur prindrit janë të shenjtë dhe ja transmetojnë këtë fëmijës dhe japin edukim në Zotin, atëherë fëmija sa do ndikime të këqija të ketë në mjedisin e tij, nuk ndikohet, sepse jashtë derës së tij do të gjendet urtësia, Krishti. Ai nuk do të mundohet për ta fituar urtësin, duket shumë e vështirë të bëhesh i mirë, por në realitet është shumë e lehtë, kur nis që i vogël me prijetime të mira. Duke u rritur, nuk nevojitet mundim, e ke të mirën brenda vetes, e prijeton, nuk mundohesh, e ke prijetuar, është pasuria jote, të cilën e ruan, po të jesh i kujdesshëm gjatë gjithë jetës sate. Këshilla ndaj një nëne me shumë fëmijë. Shko në dhomën e tyre natën, kur ata flenë dhe lutu. Kjo ndikon shumë tek ata. Për prindrit e një fëmije të dëmtuar moralisht, Jerondi thoshte me pikëllim. Prindrit e ti me aq arsim, me aq njohuri psikologjike, me aq shumë përgatitje shkencore, u shpëtoi fëmija nga duart. Çfarë të bëjë arsimi? Vetëm hiri Perëndisë. Vetëm dashuria jonë e vërtet që sakrifikohet mistikisht për të tjerët, mund të shpëtoj të tjerët dhe ne. Një nën ankohej se nuk e dëgjon më i biri, nuk shko në kish e kështu me radhë. I them, kaq vjetë e imponoje, bëj këtë, shko atje, tani do liri, mos i thuaj bëj kështu, bëj ashtu, vetëm lutu me dashuri mistikisht për të. Të duam me dashurin e Krishtit. Jo me dashurin njerëzore. Para 2 vjetësh kishte ardhur këtu një nën për të biseduar për 4 fëmijët e saj. Më tha emrat e tyre. Unë i them, kujdes Haralambin, sepse do të hash drunga ai. Ai ishte atëherë 12 vjeç. Ajo i natos, çfarë thua Jerond? Haralambi është fëmija im më i mirë. Unë kujdesem për të dhe e dua më shumë se të gjithë të tjerët, sepse ai është më i vogli. Ti nuk e do me dashurin e Krishtit, dhe po i bën keq. Ajo nuk më besoi. U largua me inat duke thënë fjalë kundër meje. U luta dhe ja lash Zotit. Kështu, ajo erdhi këtu par dje e penduar. Më falat, më falat, atëherë të keq kuptuam. Tham se ma shtron njerëzit, tani besoj se ty të ndriçon Perëndia. Haralambi u largua nga unat. Është bërë bish dhe hëngrëm dru, çfarë të bëj tani? Me të vërtet, nuk e doja me dashurin e Krishtit, unë i bëra keq atij dhe qante. Për një vajzë të re që bënte tentativa për vetvrasje, Jerondi i këshilloi prindrit që ta rrethonin në mënyrë mbrojtëse me lutje intensive të sa më shumë njerëzve. Kjo u bë dhe vajza u shpëtua. Kur ndonjë armik yti ose dikush nga shtëpia të shanë dhe të ofendon, ti shiko shpirtin e ti dhe përkëdhele me lutje dhe dashuri, dhe kur vajza jote bën rëmuj, mos e shiko, bëj si kur nuk e vurere dhe përkëdhele shpirtin e saj me dashuri dhe lutje.
lufta shpirtërore e shkjo, ta transformosh çdo gjë që të ndodh në diçka të mirë. Nëse je i trishtuar, përkushtohu në lutje. Dal nga dal do jesh në gjendje të kurosh të gjitha dobësitë e tua. Pikëllimi yt bëhet gëzim. Nuk janë pralla këto që po ju them, bëhen. Tani është e vështirë t'i falenderosh prindrit. Ju ndajnë situata të vjetra. Çdo gjë që ndodh mund të shndërrohet në diçka të mirë kur i dorëzohesh Perëndisë. Jerond, fëmia tash më është rritur. Kemi probleme të tmerrshme. Mbrëmjeve vonohet, nuk na dëgjon. Është arrogant dhe është lidhur me shoqëri të keqe. Në këtë periudhë të heshtni, fshijeni devotshmërinë tuaj. Mos e provokoni. Në këtë moment është sikur ju të jeni të veshur mirë, sikur të keni veshur rrobat tuaja më të mira, ndërsa ai është i fëlliqur, i rrezkosur. Kjo prezenca juaj e devotshme e largon dhe e revolton. Një vajze, shpirti së cilës i ishte përkushtuar Krishtit, Jerondi i tha: "Bija ime, mos i provoko të afërmit e tu me ikonat e shumta që ke në dhomën tënde. Hiqi disa ikona nga muri, nuk ka problem."